Derisa në konferencën e saj të parë si drejtoreshe financave kishte dalë të flasë për plot borxhe e sfida që presin pushtetin aktual, sot në një tjetër konferencë në Prag të këtij fund vite, drejtoresha Sebahat Ajeti po vlerëson se punët e financave kanë dalë në terezi. Ajo tregoi për rritjen e inkasimit të hyrave vetanake, për çka tha se kanë arritur të realizojnë mbi 80% të planifikimet. Në këtë takim e gazetar, drejtoresha Ajeti theksoi se kanë marrë edhe konfirmimin e ligjshmërisë nga Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal për vendimin e kuvendit lidhur me uljen e tatimit në pronë prej 10%. E që kjo dëshmon se qeverisa jonë është e përkushtuar për përkrajen e komunitetit të bizniseve, rrjedhimisht nxitjen e zhvillimit ekonomik lokal, duke lënë pa arsyeshmërinë e tyre të dëshmuar zërat e opozitës se ky vendim kinse është i kundërleqshëm. Menaxheria e kuletës së komunës thot se gjatë këtij viti kanë arritur të kryejnë të gjitha obligimet financiare pa ndonjë vonesë të theksuar. Pra gjatë gjithë kësaj kohe kemi qenë ajor sa i përket pagesave për ekzekutim të cilat na kanë arritur në drejtorinë tonë. Këto që theksova më sipër, janë pasqyrë e efikasitetit të administratës në drejtorinë e financave, çështjet janë të shpejtë në procedimin e lëndëve, ekonomizimin e procedurave si dhe shpenzimin e drejt të parat publike. Dërkash, nëse nisemi prej asoj se është stabilizuar gjendja, do të e që është stabilizuar gjendja për vetë faktin se ne jemi munduar që të programojmë pagesën e borxheve për këtë vit, duke i shtyer obligimet e këtij viti për vitin 2019, të cilat veç e kemi inkorporuar në buxhet. Sa është borxhi që do të bartet për vitin e ardhshëm? Realisht, borxhi që do të bartet për vitin e ardhshëm, ne kemi çdo muaj raportojmë faturat e papaguara, me gjitha të presim që këtë muaj do të këtu faturat të ulen, për vetë faktin se ka kaluar periuda dërmuse e vitit, që ne kemi paguar vazhdimisht obligimet dhe deri atëherë do të shohim në pasqyrat financiare në fund se sa do të mbiten. Me gjitha të do të juftojnë në një konferencë të veçantë për sëri. Drejtoresha e financave, Sebahat Ajeti, tha se të gjitha ndërprerjet ose shtimet financiare të cilat hynë në kategorinë e mallrave dhe shërbimeve, qeveria Aliu i ka bërë me mbështetje të plotë ligjore.